Elon? Po. Hello. Hello. Shka luve? Mirë, jam lodhë, jam dek. Ti? Ta. Hello. Beb, kthej kry? Jo, anej. Anej ktheje. E? Ktheje bra anej. Që, pse se kthen kryn? Shka ki në faqe? Ku? Shka është ajo? Haj gore të bo me mu, ku e Qa kanë? ka be? A e kanë punë, ku e kanë? Se qa kam? Që, si te pa, kështë vetëm pasqyre kështë qa ki? Kështë vetëm pasqyre kështë qa ki? Ah, jam rëdzu në punë, që të më që të ke gjakën. Po, që shto do këtë kur është Po, zosh. po. T'ja budallit. Se qa kam, be? Kush të ka bu? Ah, Ha? te mami jam që kesh më herë. Po, nëna jote nuk lyhet kur. Pse për dan? Qysh më rësly, Nuk që tash, lyhet ja ka kur, nis ani mos do episodit. mos buskoq. Ja ka kur. nis episodit. Jo, je të rajt. Ku je Qa ka nevojë më kon? të rajt? Ku je kon, thash? Qa kam nevojë më Haj të rajt? gare të bo me mua. Shka ky se, shka kjo? Sa nësë është të marrë vesh. Haj, qa. Është, është. Bebe, kam një lojë për ty. Okej. A peshoj kam sot më shejnë. Po. Do me thonë, kemi bo me në dorën tone, për shembull, të kemi qu dy gishta, tre gishta, edhe unë e kam munu me ditë sa gishta i ke qu me së më shejnë. Okej. Filloj. Okej, edhe pa bo hile, heq, kur gja. Hajde. Vazhdo. S'po shoh mirë. Katër. Okej, pre. A dita? Po. 10. Ty bistik fa. Ka da. Se ti... Një. A e dita beta? Po. Që do mund? Prit, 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 prit. Edhe një. Hajde. Që ta është... Gjasht. Oh. Po, Po është zotin am të ditë. Jetë e pa. Po, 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 Msheli që kam... si Po, më sheli kam. Hajde. Jena shumë të konektum, beba, për shakit po ti. Që ta është i ki, se di, 8. Oh, ty bistik po. A e Çka dita, ke bo? a e dita prapa? Po, e dite. Ai kanë respektu musafirt rregullat e dasmës tonë. Rregulla numër 1 ka qenë. Edhe kjo rregull o kon pak a shumë E respektueshme. E respektume. Do të thonë e kanë respektu. Ok, Globalisht. Mujna me thonë globalisht o kon e respektume. Rregulla number 2 o kon Okej, kjo rregull që keni parë nuk është respektu hiç. hiq as pak. Do të thonë Zero. ka pas plot fëmijë, amo fëmia janë kënaqur ndarsëm edhe çaja është më e rëndësishme. Rregulla numër 3 Kjo është rregulla që është respektu mas shumë. Mas shumë dhe faleminderit dasmurve tonë që na i kanë bë atmosferën flok, jena kënaq. Faleminderit shumë krejt. Krejt na kënaq bashk, jena mundu me pas mu kon dasma edhe për rini, edhe për personat ma në moshë, do me thonë që mu kënaq krejt, edhe krejt janë kënaq, edhe faleminderit shumë për krejt, për krejtve. Thank you. Rregulla numër 4 u kon, Çka ka shku mirë? gjithçka i na kënaq, kena bo foto shumë të mira, do të më japçu tash krejt dhe fotot aty që a disa punën e kam. Krejt dhe dasmorët më japçu Ketëve fotot. mjaftu. Okej, së shpejti keni mi marr fotot, pritni pak. Halo tupanin në tru e kam. Lena pak pushojna, tani ja dërgojna krejtve. Rregulla numër 5. Është gjysë respektu. Gjys. Amo mas të s'kena po kur gjo është okej. Ama si s'ka pas probleme, okej, edhe Në momentin që jeni kënaq, çaja ka më rëndësi. Çka keni bën tavolina është ashtu. Puna juja. mirë. Nëse jeni kënaq, okej. Kryesorja, s'ka pas problem, gjithçka ka shku mirë, okej. Okej. Globalisht dasma ka shku në ekstra mirë, na jena kënaq. Krejt na kënaq edhe çaja ka më shumë të rëndësi. Qajo kon kryesorja, faleminderit ketëve juve që jeni kon prezent. Edhe faleminderit krejtve juve që na keni bërë repost, që na keni uru, se nuk e kena pasur rastin me ju falenderu asnjëherë. Kështu që këta shpesh shfrytëzojna rastin, faleminderit krejtve për krejt urimet, komentet, storyt, krejt, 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 krejt. Faleminderit shumë, ju dojna shumë. Edhe gëzuar me një Gëzuar. Go Plus.